Pastër dhe pekon, çdo qytetare pengon, është normale, po sidomos në qytetet ku ka që si gravitacioni, që si kerët cilat nuk i kanë aparatet për filtrimin e ajrit, pengesa shumë e madhe. Jo, nuk po marrin mjaftu shumë, edhe është mjerim, është katastrofë për qytetarin. Është qështje mjekëllës, por tash është sezona e dimnit, edhe ka mbarët me shka nëzehen këtë, me qëfar bëhot nëzemja, me pos nëzemja qëndrorët. Sa ju, apo ju pengon ajni? Po. A institucionet apo bojnë sa duhet për pastrimin e ajni? Jo. U ova ne može da zonati da me kime mnogu kuli. I kolite treba da gi namalat, par nepar, pa da malo se da namalat i onako to. A ne vazduh od drva da se zagaduje, ne se zagaduje. Od kolite razne benzini prošak. Ete, to je. E, treba da go čistat, a majve ne go čistat. Da li rauti državata? Državata i ne može mnogo da napravi. Smetam da se ovo prirodni pojavi. Mislim da ne bi moželo koji zna što.